bashkëkomtar të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë. Bashkëkomasit e mi kurajoz, ndihem i nderuar dhe i privilegjuar të flas sot para jush. Jam këtu të flas dy fjalë jo në emër të mërgatës shqiptare, që fal politikës antishqiptare të shpopullimit të qeverisë së Rilindjes është shtuar me mbi 700.000 antar, por flas në emër të atyre që sot do të donin të ishin këtu bashkë me ju, por nuk kanë mundësi të jenë. Jam një nga ata mira student të dhjetorit 90, që para 32 vitesh mbushëm sheshet me thirrjet e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Sot, pas 3 dekadash, pinjollët e atyre që ne rrëzuam e mbushën Europën me shqiptar dhe po e zbrazin këtë vend me shpejtësi të frikshme, e na detyruan të kthehemi edhe një herë këtu, pas kësaj të thrasim e duam Shqipërinë një vend normal, e duam Shqipërinë me shqiptar, jo të bashkëdisur. Sot jam këtu me ju sepse ne shqiptarët e Mërgatës nuk duam që fëmijët tuaj të hipin në gomone për të kaluar Lamanshin, por të ndërtojnë të ardhmen e tyre këtu në këtë tokë të bekuar që po ngelet bosh. Para se të nisësha për të ardhur këtu, pata një ftesë nga grupi organizator i një proteste të shqiptarëve në Londër që ju e keni ndjekur sot përmes medias. Nuk munda të shkoj atje, sepse shkaku i emigrimit të shqiptarëve, pavarësisht gjuhës së tepruar, nuk është sekretaria e shtetit e qeverisë të Mbretërisë Bashkuar, por është kjo qeveri që ju ka prerë çdo shpresë shqiptarëve dhe i ka detyruar të marrin nga sytë këmbët. Nuk është fajtore Suela, por Surrelci. Jam këtu se besoj se pa largimin e kësaj qeverie, largimi masiv i shqiptarëve nuk do të ndaloj. Jam këtu se ashtu si edhe ju, nuk e besoj as në ëndrrën më të çmendur se kjo protest është për interesin personal të Sali Berishës. Unë nuk jam naiv të besoj se Saimi non gratës kishte qëllim goditje në doktor Berishës si individ. Jo, ajo kishte qëllim goditje në opozitës dhe opozitarizmit dhe fuqizimi në pushtetit Rilindas. Ju keni 365 arsye në vit të protestoni kundër kësaj klike. Këta duhen të largohen, se janë njëri në qeveri dhe tjetri në bashki, pa mandat, po me votat vjedhura. Këta duhet të largohen që inceneratorët të mos djegin taksat dhe parat tuaja. Këta duhet të ikin që fëmijët tuaj të mos shkojnë me gomone në Angli, por të shkojnë si turist dinjitoz e konkurues të tregut punës. Ne nuk jemi lindje, por jemi zemra qytetërimit europian. Të protestojmë që t'i kthejmë digitetin këti vendi. Këta duhet të ikin që afera galopante e portit të Durrësit të ndërpritet. Këta duhet të ikin që Vučići të mos ketë vlla në Tiranë dhe Serbia port në Durrës. Këta duhet të ikin që kryeministri i Shqipërisë të mos flasë për Kosovën me gjuhën e Lajçakut dhe Borelit, por të mbrojë interesin shqiptar si që obligon kushtetuta e Shqipërisë. Këta duhet të ikin që Tirana të mos kullëzohet dhe shpërfytyrohet mëtej, por t'i kthehet normalitetit dhe të bëhet një vend jetueshëm për ju dhe fëmijët tuaj. Këta duhet të largohen me njëherë që t'i hapin rrugë një qeverie tranzitore që të përgatis vendin për zgjedhjet përgjithshme dhe lokale pas 6 muajsh. Një qeveri tranzitore që shkull sistemin kriminal të patronazhistëve dhe të garantoj votën e lirë për ju këtu e neve që jemi jashtë. Pas rënjosur sistemin e patronazhistëve duke quar para drejtësisë, abuzuesit me të dhënat tuaja personale, ky vend nuk do të ketë votë të lirë, nuk do të ketë kur liri.
dy fjalë për socialistët shqiptarë. Bashkojën i protestës e Rilindja nuk është partia juaj, por është kanceri që a ka marrë atë dhe të ardhmen e fëmijëve tuaj. Era e ndryshimit ka filluar në Itali, ka filluar edhe në Shtetet e Bashkuara, por kjo duhet të na frymëzojë, por ndryshimi nuk do të vijë kur nga jashtë. Bota kur nuk do të na marrë seriozisht, nëse ne nuk do jemi serioz në shtëpinë tonë. Mos harroni se ambasadat dhe ambasadorët nuk janë të zgjedhurit tuaj. Ata janë burokratë që mbrojnë interesin e vendit tyre e jo domosdoshmërisht përputhet me interesin shqiptar. Shqipërinë dhe demokracinë e saj do ta shpëtojnë vetëm shqiptarët. Do ta shpëtoni vetëm ju. Zoti e bekof Shqipërinë. Rezistencë deri në fitore, jo tërheqje. Rrofë Shqipëria!